Do më në vetë. Rasimi i Mitrovicës është. Mos jam i Mitrovicës o. Kështë të minutë që knasësia jam sonte këtu me kom mes juve. Po, dhe vërtetë që shumë njëri me nënë qa ka ndodhë për para, që kom për para. Shqyri, falenderu në Allah që sot jenë altirë, folim që dojnë, bojmë që dojnë. Pa dhe Mitrovici kanë me morë, mos e gotë se e ju një ashtë e, s'ka ku shkam për. Ja, po, me vetë Bekën edhe Rikin, masi... Rasim. E kanë mek edhe Ramushen edhe kanë morë pjesë në për kësi aksione me vetë, a janë të gatshëm. Po është punë që jena publik të zbërë, me të sare këto se na i vitë privat. Në përveç. Rikin po du më vetë se Riki ka posë edhe kërsnime shpeshera, vëtë në kështë ka posë kërsnime prej dhe më thonë, shërbime sekrete sërbe. Shumë herë e kanë kërsnu e sene, po vesh kë dhe që shka shpëtuar. Po do më mështi me folë për jetë parë. Unë e di ka në kam armik. Edhe sa dhe 100 vjetë me mjesë zotë i ymen, armikun e kam armik, kur nuk e bëj mik. E kam obligim, jo vetëm unë, po sa drija, edhe ti, edhe Bejka, edhe gjitha trija të reja, me dasht Kosovën, po me dasht për një me. Jo me dasht Kosovën, vetëm ku të lujnë gjithan shashire ta futbol kundër Sërbisë. Kosovën duhet me dasht gjithë ditë. Jo vetëm për 28 nëntor, jo vetëm për 17 shkurt. Kosova nuk duhet vesh në përmes Facebookit, në përmes statusov. Kosova duhet me vepër, po, të lutem. Sa më shumë që jenë të letë me njëri tjetrin. Pa dalim feje. Gjininje, feje. Bravo, kjo është që unë gjithë thëmë. Unë se po thamë për me dash Kosovën, më nërë mi ashti dhe rinisë më kry. Unë kum nejtë shumë me njerës Izraelit. Dash mi ditë shka është me dash shtetin në rrimë ta. I madhe dhe i vogël e dojnë. E unë e kam atë modullin e ty. Unë s'po du me thonë atë fjallin që ne ka thonë plesh për para me dekë për Kosovë. Njërës du me dekë. Unë du me jetu, po du me bo ata që dojnë të keshë Kosovës me dekë për Kosovë. Mësë na e këpë temës ke posë kërstime, Rik. Po. Sonë të speciale ekskluzivisht, me të regu pikujna ke morë kërstime, si ke shpëtu e ka një histori, jashtë zakonisht interesante në Breslonse. Vesh Ridvan Tahiri, Rik, imon me shpëtu. Unë, po të thamë për herë të parë, të gjona faktikisht është dash me thonë për koria jonë. Ka qenë intervist në televizionin T7 me Arsim Lanin duke. Përshëndes me Arsim Lanin, gazetori jashtëzakonshëm. Edhe kumë propozu modulin e një tribunalit tonë të Kosovës me qelë se qysh do të më arrestu kriminal serb në për Evropë. Ka qenë modul i vjedhun pak ka shumë për Mossadit të Izraelit. Se qysh do të më përgatit plani për me kam një kriminal. Ne e dim ku jetojnë Serbët në për Evropë, ata kriminal që kanë marrë pjesë në për Kosovë. Automatikisht janë alarmu organet e sigurimi shtetëror Serbë. Për me verifiku se kush jam. Kanë marrë disa foto në Facebook, gjatë trajnime që i kemë bërë shkollën e Izraelit në Kosovë. Edhe mediat serbe kanë shkruar çmos për mua. Dhe më thonë, Filan Fisteki është i trajnum për Izraelit për i likvidimin e krerëve serbë. Sikur ata që din me boksi lojnë e kësi devijimi. Që shtash ma eret janë alarmu organet ndryshme të Serbisë, më ka një telefonat, një serbo-bosnjak, po ma shumë ka qenë serbë, thëtë jemi ish agenti shërbimit sekret serbë. Jetojnë Stuttgart, e kam për obligimet ka dzu që është të pregadit një atentat i likvidimin dhe i teje. Njerëzit që kanë me i likvidu, jenë të një organizatës Mokra Gora. Nuk di as vetë kush. Atëri kom thonë nuk di bashmirë sërbisht me folë, thash po ka me marrë i shok i cilë dhe gjuhën, thash edhe më thirë në ora kaq. Unë isha të organizu përgjimin edhe inqizimin e bisedës. Më thirë 2 herë dhe më kalëzën. Thotë kështu, thotë jenë alarmu disa organizata mrena Serbisë, e inqizoj bisedën, fillon me mjep emrat se kush e në organizator cilët, po dojnë më vra. Atëherë shkojnë në regjon policisë se hapi një rast, edhe ja dërgoj hetuzve, apo ata ku e kanë shumë një zotë e dim. Kjo rast ka ndodhë në 2019 në mdoket. Me ta drejten, më rujt, jem rujt pak, se nuk i besohet, unë nuk i besoj edhe disa shqiptarëve këto, jo vetëm serbë. Jem rujt një kodë gjatë, më shumë jem rujt për arsye që jem familjar, dhe kam një grup shoksh që të trajnohem bashkë, ata s'u kanë love të kur. Kom hes një koj armatëst, edhe me antiplum. Ndërkohaj u zhduk.
personi cili më kishte informu. Po krejtë vënë më ka thirrë edhe herë. Sa i filloj telefonatën e dytë, e më mli pare. Dash me t'jap ende informacione sekrete. A mi që ka qëmarë. Po. Atëherë ndërprejva kontaktin me ta. E kom lanë pritje, Sa da dit jam gjofri. inshallah su më afrohen. Ja, të mandona. Ode, i kisha pos nga një mesazh, i kisha desh prej Bekës edhe prej Rasimit, i kemi edhe pjesën e fundit shumë special, i kisha falendru shumë të aty që kanë gjetë ku me qenë sonde pjesëmarrës. Bekë çka për fund, një mesazh, për gjithë ata që po na ndiqin sonde. Pa, mesazhe më i fortë konë, më mund më kry problemi Mitrovicës, se jenë lodha dhe popli, që 22 vite njëti problem, po në shpresoj dhe besoj fuqishëm se edhe ky problem do të kryes më shpejt. Pa trazira, pa luftë, pa dëmtime. Absolutisht. Rasim? Dëshira jam është Mitrovica është e jonja dhe këmë mirë të jonja. Bravo. Kjo është. Bravo. Unë kisha falendru shumë.